Mirë se vini në Golden Truth Tarot shtrenjtë të mi, për para se të filloj leximin për sot, dua t'ju rikujtoj që tek website-i im në www.goldentruthtarot.com mund të gjeni stolit me kristale dhe gurë të çmuar 100% natyral të cilësisë më të lartë. Aty mund të gjeni byzylyk, mund të gjeni unaza, mund të gjeni varse, vëth, por edhe setet të tila me vëth dhe me byzylyk, të gjitha vinë të paketuara në këtë kutin e bukur të artë me një fjongo të zezë sipër dhe kryojnë kështu një dhuratë perfekte për veten tuaj ose për dikë special në jetën tuaj. Të gjitha dërgesat bëhen në çdo vend të botës, prandaj mos hezitoni, aty mund të gjeni tek website-i edhe tarot e para shqiptare, bashkë me librin që ju shpjegon se si të lexoni vetë tarot dhe orakullin e kristaleve që ka shumë informacion mbi vlerat dhe cilësitë e gurve dhe kristaleve të ndryshëm, kur duhet i përdorim, por ju mëson edhe se si të lexoni vetë letrat e orakullit. Prandaj, nëse jeni të interesuar, këto dy produkte mund t'i gjeni edhe në Amazon.com ose në Etsy.com. Ju falenderoj shumë dhe tani letë fillojmë me leximin. Tani letë fillojmë me parashikimin e muajt korik për shenjën e peshores. Peshore, në javën e partë të korikut, ju shikoj të lodhur, ju shikoj të ngarkuar, shikoj shumë stres, shumë mendime, shumë gjëra që ju mbajnë gjatë gjithë kohës mendjen mjaft të ngarkuar dhe keni nevojë për pushim. Keni nevojë për pushim nga puna, keni nevojë për pushim nga lidhja, nëse jeni në një marrëdhënie dashurie, keni nevojë për pushim nga përditshmëria sepse jeni shumë të stresuar, shumë të ngarkuar me gjëra të ndryshme. Dhe koha më e mirë është pikërisht në këtë javë të parë sepse kemi edhe një hënë të re me datë 5 korik. Në gafore, energjia e gafores na bën thirrje që të qëndrojmë në shtëpi më shumë, të fokusohemi tek familja, nëse nuk e keni parë shumë antarët e familjes, keni pasur kohë, kjo është gjëja më e mirë, të shpenzoni kohë me familja, ndoshta edhe ti kërkoni mamas ose prindërve të ju bëjnë një ushqim që ju kujton fëmirin, diçka që gjithmonë kur mblidheni bashkë, ju bën të ndjeni rahat, të ndjeni komod. Kjo është edhe kuaj që të flini, të pushoni, sepse energjia e gafores lidhet edhe me trupin ton, pra që ti të ndihesh mirë në trupin tënd, të ndihesh rahat në trupin tënd. Nëse ndjen që duhet humbasësh disa kilogram, duhet të ndoshta të ndryshosh regjimin ushqimor, por nuk e pasur kohë më përpara. Kjo është periudha më e mirë për ta bërë veten prioritet edhe ose bëj një ndryshim tek pjesa e regjimit, ndoshta në një dietë të caktuar, fasting, çfarë do që ty të ndihmoj, ose dhe fillo palestrën, por gjithmonë duke pasur kohë për tu qetësuar, se kjo është një nga gjërat kryesore. Ju shikoj shumë të ngarkuar mendërisht, të pakënaqur me mënyrën se si gjërat po shkojnë. Disa për jush mundet edhe të keni një situatë në javën e partë korikut, ku ndjeni jo mirë, ndjeni pa qef, smureni, dikujt mund t'i vi nga ushqimi, konsumoni diçka që nuk është gatuar si çdohet dhe nuk ndjeni mirë, mund t'i vi nga moti, nga klima, është një gjë që do të jetë një dy ditë, do ta kaloni shpejt, nuk është shikoj si diçka serioze, po do ato 2-3 një dy ditë do duhet të pushoni, do duhet vërtet të qetësoheni, ndoshta të qëndroni shtrirë të pushoni. Po do kaloj si shqetësim, si problem, sepse në javën e dytë ju shikoj shumë mirë. Java e dytë do t'ju gjej sërish shumë aktiv në lëvizje, duke u marrë me gjërat që duhet merrni, me punët, me ato përgjegjësitë e përditshme dhe fati është në anën tuaj sepse shikoj që do të gjendeni në vendin e duhur, në momentin e duhur dhe mund të vinë disa mundësi shumë të mira, shumë interesante, një derë re që hapet për ju në javën e dytë të korikut dhe atë mund ta shfrytëzoni pastaj, mund të jetë një aspekt pozitiv që mund të ketë bëj me punën, mund të jetë diçka që ka të bëj me jetën tuaj të përditshme, por që ndiheni vërtet mirë dhe është në atë drejtim, në ato gjëra që ju i keni si synime, si plane për veten tuaj.
Kërkojava e tretë do të sjellë një situatë ku gjëra do të dalin në sipërfaqe pa kënaqësitë që ju keni në lidhje me një çështje, një çështje e cila dikur e keni festuar, e keni konsideruar si një fitore të madhe, si një sukses të madh, jeni ndjerë mjaft mirë, mjaft krenar për veten tuaj, pra konsiderohet një nga ato arritjet e jetës, nga ato pikat kulminante të jetës, po da një shoj që kjo është këtyr në një qështje që nuk ju bën më të ndjeni mirë, një qështje që nuk ju bën të plotësuar më, nuk ju jep më të njëjtin satisfaksion që ju ka dhënë atë moment, dhe do dalë e gjitha kjo ngarkesë emocionale në parë, që do t'jeni më të vetëdijshëm për këtë gjë, rreth datës 21 korik, kur kemi hënën e plotë, se hëna e plotë gjithmonë sjell emocione, ngarkesa gjithmonë i nxjerr në sipërfaqe, dhe është në shenjën e bricapit, pra është diçka që ka të bëj me reputacionin tënd, ka të bëj me mënyrën se si të shikon shoqëria, në mënyrën se si të shikojnë njerëzit, se si imazhi që ti ke krijuar si individ, se si perceptohesh nga të tjerët, mund të ketë bëjë me karrierën, mund të ketë bëjë me mënyrën se si ti fiton para, me stilin e jetesës, çfarë do lloj situate, qoftë kjo për ty në mënyrë specifike, është një gjë që ti po e mban për ta mbajtur, sepse nuk do të përballesh me opinionin e të tjerëve që mos, pse hoqe dorë, ajo është një gjë shumë e mirë, është një mundësi fantastike. Pse u dorëzove, ne ishim shumë krenar për ty, si ka mundësi që ty së të pëlqen më, që ti si e dakord më me këtë gjë, që ndryshove mendim. Pra, shikoj që nuk do të përballesh me këtë nga njerëzit, nga të tjerët. Dhe thua, hajt po vazhdoj, hajt po e mbaj, hajt shikojmë, hajt se si mund të zhvilloj, po vetë ndërkohë nuk ke qetësi me veten tënde, nuk je rahat me veten tënde, nuk të mbush më. Edhe shikoj që është një gjë që është kthyer në diçka toksike, është kthyer në diçka që të krijon stres, në diçka që të krijon ankth. Prandaj edhe nga orakulli i kristaleve, kristali për ty, për këtë muaj është ametisti dhe mesazhi është i qartë, përgjigjet janë brenda teje, qetësohu, medito dhe shiko drejt së ardhmes. Ametisti është një nga kristalet që përdoret edhe për të eliminuar veset, për të hequr dorë nga veset që na mbajnë në një frekuencë të ulët, siç është alkooli, konsumi i substancave të ndryshme që nuk janë të mira. Në përmjet ametistit, duke e përdorur, duke medituar me të, duke e mbajtur me vete në trupin tënd, të ndimon që ti të shikosh gjërat për atë, të shikosh të vërtetën për atë që është, dhe të kesh forcën dhe të kesh qetësinë, të jep atë balancën, atë qetësinë që ke nevojë për të marrë vendime më të mira për veten tënde, për të kontrolluar ato impulset e posesivitetit që ke një situatë stresante, me njëherë do të për shembull të ndezësh një cigare apo të konsumosh një pije. Me ametistin, duke mbajtur me vete, të ndihmon që të kesh më një gjendje më relaksi dhe mos dhe të kontrollosh ato impulset. Prandaj përdore të kam parë tek disa persona që kanë përdorë ametistin dhe ka dhënë rezultate shumë pozitive në largimin e këtyre veseve, por është edhe një nga kristalet dhe fillestare, le të themi, sepse për ngjyrën e bukur që ka, në atë ngjyrën e thellë lila, tërheq vëmendjen dhe shumë persona e pëlqejnë, është mirë të mbahet edhe në dhomën e gjumit ose në trup që të na ndihmojë tek pjesa e ekuilibrit e emocional. Dhe një nga të parët për të përdorur, nëse sa po keni filluar pjesën e përdorimit të kristaleve për të përmirësuar jetën dhe përditshmërinë tuaj, është një nga kristalet bazë që ju ndihmon me meditimin dhe për të aktivizuar syrin e tretë, pra të gjendurën pineale që të keni mundësi ta shikoni të vërtetën e rrethanave të situatave për ato që janë realisht. Unë në website-in tim kam byzylykët me ametist, aty mund të gjeni gjithashtu edhe unazat me ametist, kam një unaz të tillë, kjo është një numër 5, kam edhe një unaz tjetër që është numër 8, po me ametist, dhe gjithashtu edhe varset me
me gur ametisti, që është pikërisht varësia këtu në formën e yllit. Nëse jeni të interesuar, linkun e gjeni poshtë kësaj videoje, tek përshkrimi dhe tek e shënuar sigurisht poshtë www.goldentruthtarot.com. Ju falenderoj, tani le të kalojmë tek java e katërt, ku ju a thash të gjitha këto, sepse shikojnë ngarkesën e javës së katërt. Java e katërt më tregon që për shkak të për të evituar këto mendimet, për të evituar këto strese, për të evituar të përballeni me këtë të brendshme, me këtë situatën brenda jush, disa për jush jeni drejtuar veseve, mundet edhe që t'jeni në një marrëdhënie e cila në fillim ka pasur harmoni, ka pasur balancë, por është kthyer në posesivitet, është kthyer në xhelozi, është kthyer në kontroll, është kthyer në një situatë jo të mirë, jo pozitive, po jeni kaq të lidhur me njëri tjetrin për shkak të gjërave të përbashkëta të stilit të jetesës sa nuk largoheni dot, e keni shumë të vështirë të largoheni. Dhe një nga gjërat kryesore që është mirë ta pranoni me veten tuaj dhe pastaj me të tjerët është okay të ndryshosh mendim, është okay të ndryshosh rrugën tënde, mund të kesh pasur një ide që do bëj këtë për kaq kohë dhe e ke provuar, gjërat nuk kanë funksionuar, nuk je ndjer mirë, është okay të ndryshosh drejtim, të bësh një gjë tjetër, të fillosh një punë tjetër, të fillosh një karrierë tjetër, të fillosh një marrëdhënie tjetër, është okay. Kjo është hapi i parë për të pranuar që nuk është fundi i botës, nëse diçka që ti ke menduar që ishte arritje për ty dhe ishte ajo çfarë do të cilte lumturi dhe plotësim, ishte gjëja e duhur. Është okay të shikosh në një drejtim tjetër. Është okay të shikosh për opsionet e tjera. Është okay që ti të çlirosh veten tënde nga baza këtu, problemi është materia, materialja, stili jetesës, gjërat që ju keni, faturat, detyrimet, shpenzimet, gjithçka tjetër, mbajtja e përditshmërisë. Është si të kemi mundësinë të blejmë një makinë të shtrenjtë apo të blejmë diçka që është me një vlerë të madhe, por mbajtja ose të marrësh një shtëpi që është një vile e madhe, mirëmbajtja e saj vile është punë më vete, është ka shumë shpenzime dhe plus merr edhe shumë kohë dhe shumë impenjim dhe nuk ke aq kohë për ta shijuar jetën sepse ju duke paguar gjatë gjithë kohës që të mbash këtë vilën e bukur që duket se jashtëmi që të merr kaq shumë kohë. Prandaj edhe energjia e pikërisht e korikut është kjo, ti shikosh gjërat në mënyrë të kthjellët, ti përgjigjet i ke brenda vetes tënde, qetësohu, medito, pranoj ato ndjesi që ke, mos i lufto, se kjo që është një nga gjërat e rëndësishme, që mos ta luftosh vetën tënde në jo po është kështu, jo po është ashtu, pranoje atë që ti ndjen, bëj paqe me vetën tënde dhe pastaj dhe gjithashtu puno nëse ke ndonjë vesë që e di që nuk është mirë, që duhet ta largosh, bëje prioritet ti në radhë parë, që ti të jesh mirë dhe pastaj fokusohu tek marrëdhënia, tek lidhja për ato peshore që janë në një marrëdhënie, sepse ne nuk mund të ndryshojmë të tjerët, po mund të ndryshojmë veten tonë dhe mund të ndryshojmë mënyrën si reagojmë me persona të tjerë. Okay, mënyrën se si veprojmë dhe mënyrën se si reagojmë në raport me persona të tjerë. Unë uroj vërtet që t'ju kem ndihmuar dhe t'ju kem udhëzuar në drejtimin e dur. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Nëse ju pëlqeu ky lexim, ju lutem më lini një like, një koment, shpërndajeni me peshore të tjera që duhet i dëgjojnë këto mesazhe. Dhe bashkë të dëgjohemi në videot e radhës. Ju uroj gjithë të mirat. Mirupafshim.